Ju që keni WhatsApp dhe dëshironi që WhatsApp juaj të jetë më i sigurt, mos mu përgju për dikuj tjetër, ka dikush të përgjon, apo kupton, apo merr vesh. Që tash ju kallzoj ku me prek, ku me njohë, që mos me mujt me të përgju dikush WhatsApp, shka ban ti, shka fol ti, që nëse në foto nëse. Kështu që ti vetë je i sigurt. Ti që s'e ke ditë, mos thuj kom ditë, po ti që po thuj kom ditë, pa e ditë, çaja ati që s'e ka ditë. Mos harroni, bane follow, ruaj videon, që ne shokët, ruaj videon, mos u shkruaj privat që shke, shke, se unë s'kam kohë për ty, sikur ti për mua. Se këshyr videon, priton me këshyr videon, unë vetë mua që shke, këshyr videon, ruje. Këshyr videon. Qyre njerëz, shkojmë te Einstellung Settings, edhe shkojmë te çka Datenschutz, edhe shkojmë te poshtë, të që kjo e para fundit, e klikojmë këto, edhe dalin qëtu, a peshet që unë i pas na pas nalne për shembull. Nëse më ngu diko, shko ko, në shoj këto, në shoj që në rrezik më ka konë si pas na ditën. Ti që se ki dit, bane, po ti që e ki dit, që aja ti që se ka dit. Se diçka u përzi, diçka. Mos më shkruani mu qysh me asi, këqyre videon edhe ruje. Ciao ciao.